I agjencisë së njohur imobiliare Future Home hapi dyert në qytetin e Durrësit, me zyrën e pozicionuar në qendër të qytetit tek sheshi Liria dhe stafin mjaft dinamik dhe profesionist. Future Home Dyrrah premton të ofrojë për të gjithë klientët e saj ofertat më të mira në treg dhe kushtet më të përshtatshme të negocimit për blerjen e një pasurie të paluajtshme. Ne gjithmonë kemi një objektiv, kemi dhe një slogan: "Njerëzit, jo pronat". Çfarë do të thotë? Fokusi kryesor është gjithmonë shërbimi. Shërbimi profesional, të jemi aty për të ndihmuar këdo që do të investojë, qoftë të huaj, qoftë shqiptar, qoftë cili do që ka një fond apo do ta integrojë në tregun imobiliar të Durrësit apo dhe Tiranës. Dhe kjo është një forcë. Ne si Future Home sot që po flasim jemi 27 ekipe në gjithë Shqipërinë, së fundmi do zhvillohemi edhe në Pogradec. Zhvillimi i ndjeshëm i sektorit të shitblerjeve të pasurive të paluajtshme dhe kërkesat në rritje të shtetasve të huaj për të blerë një pronë, sidomos në bregdet, rrisin seriozitetin në punë të agentëve imobiliar dhe përgjegjshmërinë për të qenë sa më konkurrues në treg. Me ambientet mjaft komode dhe bashkohore që ofron dhe frymën e punës në grup për të korrur rezultate maksimale, Future Home Dyrrah nuk është thjesht një agjenci imobiliare apo një vend pune, por është shumë më tepër se kaq. Është një grup goxha energjik që janë goxha të sintonizuar, bëjnë goxha trajnime dhe është një nga brendet më të njohura sot për sot në Shqipëri. Kjo zyrë do sjellë vetëm standarde sa më të larta. Unë jam dhe avokat me profesion dhe nga ana kontratës dhe ligjshmërisë, çfarë lloj kontrate që do bëhet këtu, do jetë më e sigurt. 10 vite pas themelimit të filialit të parë të Future Home, kjo agjenci numëron tashmë 27 degë në të gjithë Shqipërinë, ndërsa pritet të zgjerohet dhe më shumë. Me moton e saj "Njerëzit, jo pronat", kjo agjenci është kthyer në pak kohë në një nga brendet lider në tregun imobiliar. Një nga arsyet pse neve kemi bërë këtë progres në këto 10 vite është vetëm ajo çfarë mundohemi të japim njerëzve më të mirën dhe gjithë ky tregu imobiliar që gjatë gjithë kohës ka këto problematikat ku jo pronat janë shitur dy herë, jo historit me ndërtuesit të cilët nuk i kanë mbyllur këto procese apo i kanë lënë rrugëve, mundohemi gjithë kohës të jemi në krahun e klientëve tanë dhe kjo është një nga arsyet pse Future Home apo dhe ky filial do japi garanci për gjithë komunitetin e Durrësit, po pse jo edhe për njerëzit përtej saj. Për të festuar sa më bukur hapjen e filialit të ri Future Home Dyrrah, kompania kishte menduar të organizonte një festë madhështore. Ishin të pranishëm bashkëpunëtorët dhe klientët më të rëndësishëm, përfaqësues nga degët e tjera të kompanisë dhe antarë të stafit, të cilët të gjithë së bashku festuan jo vetëm arritjet e deritanishme, por dhe shumë të tjera që do t'i bashkangjiten sukseseve të kësaj kompanie lider në treg.